një vetë prezantim është përton. Ta majë në këtë, ta majë ti. Përshëndetje, unë jam Amela Caci. Së bashku me Sara Vantela, me Tanim, po bëjmë një projekt lidhje me edukatën seksuale të adoleshentës shqiptarë. Ju do pyesni çfarë do themi në rreth seksit, apo çfarë do thonë adoleshentët rreth seksit, sepse seksi këtu është tabu. Unë jam 17 vjeç, shkoj në gjimnazin Petronini Duarasi. Sasia e informacionit që na jepet në mjediset e shkollës është shumë e vakët. Nuk flitet, është shpinë time, nuk kam se të them që flitet kot kur nuk flitet. Personi që unë flas lidhje me marrëdhënie seksuale është motra ime. Samir që sot e kësaj dite në shoqëri ka larmishmëri seksualitetesh dhe larmishmëri eksperiencash. Ju duam shumë bëlezë. Sa të informuar jeni lidhje me edukatën seksuale? Po i gos pro. Ja, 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 kujke, ja. A keni folur me prindrit në lidhje me seksin? Me prindrit, çekën të rësit. Gjali dhe mami do t'i. Hajde, hajde, hajde. Hajde, hajde, hajde. Hajde, tema mbi seksin. Jo, jo, jo. Jo. Shumë gocat mund t'jenë ndryshe, edhe mund t'klasin, po jo, jo, jo. Po, me njërë tjetër? Jo, nuk t'klasin, po. Vetëm për eksperiencë, atëm. Shokët, po. Vetëm për eksperiencë, të keni kaluar. Po, Dorian. A, mendoni që duhet jetë një lëndë në gjimnazë që tjetë seksologjia, po. Po, duhet jetë një lëndë pa tjetër. Se? Që na informojë sa më shumë. Pra, ju nuk jeni të informojë me aftushëm? Me aftushëm nuk jemi. Jemi aje sa duhet. A, është i këtë një mundësie mirë për të marrë informacion? Po, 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 të dish ti si edukuar seksualisht nuk do të thotë të dish se si bëhet ai akti, do të thotë të dish se çfarë do të thotë seksualitet, se çfarë do të thotë të kryesh një marrëdhënie seksuale, të dish vetë përkatësinë tënde seksuale dhe me gjithatë të kesh pjekurinë mjaftueshme mendore dhe seksuale për të kryer një marrëdhënie të tillë. Sa të informuar jeni me seksin, në lidhje me seksin? Normalisht shkolla na jep një pjesë të këtij informacioni, por një pjesë tjetër merret jo në përmjet internetit, jo në përmjet revista, kështu që mendoj se pjesën kryesore, besoj se jam mjaftueshëm informuar, nuk e di pastaj për pjesën tjetër të moshatarëve të mi. Unë nuk jam dakord. Mendoj që nga shkolla nuk marrin fare informacione të kësaj teme, sidomos në lëndën e biologjisë, se kemi pas tema që trajtonin, kemi pas mësime që trajtonin këtë temë, por zyrtarja nuk na e ka shpjeguar fare. Ma dhe kemi diskutuar dhe njerë këtë dhe shumicën informacioneve që kemi, kemi mësuar vetë në përmjet internetit ose me shoqëri. Më shumë kemi mësuar në letërsi, që këmë shumë në kësaj teme, se sa në biologi ose nga psikologi. Në marrë vesh, do me thënë, sështë e së marrë vesh. Nga i ke hituar të informacion? Po, nga eksperienca, nga gjëra, këshu. Nga eksperienca? Nga filmat, nga televizori, nga të titojnë. Po, nga shkolla? Jo, nga shkolla, shkolla nuk na informon neve për seksin, të jemi të qartë për këtë. Edhe ja, nga eksperiencat të tjera, do me thënë, jo nga shkolla, sepse shkolla nuk është se ka në një lëndë kryesore që na thotë që seksi kështu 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 kështu, edhe një edukatë seksuale që ishte e hoqëm kështu që... Po, psikologja? Nuk vjen për të bërë biseda me ju? Jo, psikologja nuk se kam taku në ajerë, veç për shokë në koridor, do me thënë. Po, doktoresha? Se ka doktore shkolla. Ideja është mbi shkollën dhe edukimin seksual si lëndë veçantë në shkollë ose si informacion që nxënësit e marrin përmes shkencave që kanë bënë me njerëzit. A mendoni që këto tema re janë zhvilluar në shkollë gjatë viteve të shkollës mjaftueshëm apo mendon se janë tema për të cilat ju ende keni nevojë? Këtu në Shqipëri janë pak tabu akoma këto tema. Nuk është si ja shteti që flasim me prindrit, një si ja sqaroj prindrit. Unë vetë është pak e si kleshme, po... Basë në të ardhme, kur ti ki kjo, kjo mentalitet, se kurse unë ku e kam bërë që ma bedh me shpitë shu, i ke qenë këta tema, i ke dhoma, thot baba. E po, nuk t'japin asë i do informacion dhe. A ka për në njëri marrëdhënie seksuale ose në njëra të drejt për drejta me partnerët tuaj? E se të regon, jo dhe të gjërat thuan. Ka qënë një rast, një shtatë zanjet pa dëshëruar dhe në shkollën tonë?
Megit, shoqes time, ish dashur fle nga unë për disa ditë, sepse familja e saj kishte nxjerrje jashtë shtëpisë. Ajo kishte ngeç sa zan me dashurën e vet, që njohin gjimnaz. Gjatë periudhës që ata kryenin marrëdhënie, nuk kishim fare informacion seksual. Kur Megit ndodhi në shtëpinë time, ishte shumë e rënë moralisht, ndjehej keq me veten, derisa fatmirësisht familja e telefonojnë pas disa ditësh dhe i dha në fund mbështetjen financiare për të kryer abortin. Tani, me mbështetjen e familjes ajo ndihet më mirë, por e gjitha kjo nuk do kishte ndodhur nëse do kishte pasur që në fillim informacion seksual. Si funksionon? 500, 2000. Jo, e kuptoj, po. E përdorimi? Si çdo lloj prezervativi tjetër. Që është? Ta usëm partneri. Po, kështu nuk ka ndonjë letër udhëzuese. Nuk besoj që duhet një shkollë mame. Si funksionon? Edhe një herë, që më kërkove? Prezervativ, por nuk kam bler ndo një herë. Më falë, hera parë që përdo prezervativ, se përbona është pytja absurde. Po. Është një gjë, kërë kutia ka tre brënda, hap njërën, përdoret, pra konsumohet, mashkulli mbaron pun aktin, hiqet ajo, hidhet në plera. Këto janë ca si të lumbacat, duke edhe mashkulli. Po, ka rrezik të qatë ataj ndërkohë. Allahu na ruaj. Keni folur ju me fëmijët tuaj në lidhje me seksin? Si kanë folur? Ju ka ardhur? Kum ka ardhur zor? Thuhet që në familjet shqiptare flitet, po në të vërtetë gjithë ne e dimë që nuk flasin me prindrit për seksin. Neve shohim në televizor një moment kur puthen dy njerëz dhe ndrojmë kanalin. Nga eksperienca personale flashi kam ndërtu një marrëdhënie goxha të hapu, po të krahasoj me një familje normale shqiptare. Në konstante jemi mes klasave duke dhe shpërndar informacion, duke i ofruar atyre ndihmën e doktoreshës në kabinet, dhe në këtë mënyrë ne prapë duhet i tërheqim atë persona. Për shembull, për datën 26-tor, që është data botërore e kontracepcionit, na u desh që të shkonin në të gjitha klasat e gjimnazit Sami Frashëri dhe të jepnin pikërisht informacione, të bënim këtë propagandë. Mesazhi kryesor ishte jeta juaj, zgjidhja juaj, kontracepcioni juaj. Dhe madje edhe broshura që ne shpërndam, që ishin me shpjegime nga ne, ishte një gjë shumë e bukur pasi dhe ato u interesuan dhe filluan t'i merrnin këto. Mjeku androlog erdhi në klubin e shëndetit, pikërisht këtu, dhe ai na foli ne për të drejtat e të rinjve, të drejtat që ato kanë në shëndetin seksual dhe riprodhues, dhe kryesisht për djemt. Më shumë se sa një fjalim i rëndomt, ajo mbledhi u bën në një formë bashkëbisedimi. Doktoresh, për te i grupit shëndetit, për mendimin tuaj, vetë adoleshentët, do me thëmë mosha janë gjimnazistët, sa të informuar janë për seksin, si është nivelli edukatës seksuale? Informacioni që të rinjë adoleshent marrin në shkollë është fare i pakët për mendimin tim. Megjithatë, është thënë dhe është aprovuar që unë e FPA-ja bashkë me Ministrinë e Shëndetësisë kanë filluar dhe do të zbatojnë vitin tjetër kurikulën e re që informacioni për seksin do të merret që në parashkollorët në shkollë, sepse nuk ka shërbime miqësore për të rinjt edhe në qendrat tuaja shëndetësore. Çu duhet njohuria kur ata nuk ku shkojnë në farmaci dhe farmacisti i paragjykon? Çu duhet njohuria kur shkon te mjekja dhe i thot: "Pse ke ardhi gota filanes, u bëre ti të bësh seks në këtë moshë?" Ndot kjo gjë. Ndodhin, janë ndodhi. Unë shëtis edhe në përrete dhe këto gjëra më ndodhin. Mua personalisht më ka ndodhur që shoqja ime që nuk është në këtë shkollë për shkakun, më ka kërkuar sepse në shkollën e vet nuk ofrohen domethënë këto lloj shërbimesh për të marrë prezervativ. Edhe të shkojmë në farmaci, një femër është akoma tabu, sepse është ajo ideja pse vjen tip për të tjerë. Është shumë turp.
Kemi qënë në 2-3 farmacite, kemi pyetur për mënyrat kontraceptive, të jasë prezervativin, për shpjegimin mënyrë të detajuar. Dhe ka në fuzuar. Se si përdor? Pa. Mund të nga tregoni më shumë? Pa tjetër. Pa tjetër. Shikop të shtyn këshu, da? Dhe këtu të këto e shtyn nga një ram, dhe këtu e prep. Dhe vendoset në këtë mënyrë. Duke u mbajtur kjo kështu, e vendosim deri në fund, deri në bazë të penisit këtu. Ha? Jemi në rregull? Së pari, dua t'ju them që këtu në punën time, vinterin, absolutisht vin të rinj, përpos eksperiencës në thonjë se të thoshe, që kryojnë të rinjt, informacionin e kanë tepër të cunguar, e di kur vin. Atëherë, kur ju ka thënë dikush që japim, jo vetëm kondome fales, po japim dhe akses, japim dhe informacion. E dyta, vin kur kanë frikën se kanë kryer një marrëdhënie seksuale të pambrojtur dhe duan çfarë të përdorin, dhe e treta, kur ka përfunduar çdo gjë, pra nëse ju ka mbetur shtatzan partnerja dhe se si do veprojnë për këto tre arsye. Duke mbajtur nazën e prezervativit me darë, hidhen i prezervativin e përdorë në mbretërinë e lakë fëmijëve, është i sigurt, shmangë shtatzanin e padëzhruar, shmangë së mundjet seksualisë transmetuese, ju mbron nga HIV, AIDS.